Pi këtu i ka fillu zjarri tu shku përpjetë. Në atë moment na nuk ditëm çka të bojmë. Nuk është interesu askush që 3 ditë jemi pa rrymë, fmijt edhe gratë janë larguar. Orën e rrymës ose njësorën e ka ndërruar me të parin mujin e katërt, e mërkur ka qenë ashtu në Po, me 1 prill. Po, me 1 prill. Dhe e ka ndërru për shkak ato që kanë kejtë që. Po, u vjetru. Po, ashtu. Po, e njësorin e kalum, do më thonë, orën e vjetër, sa vjetë e këni pas të njëjtën orë? Po, mas luftës, ndoshta një 20 vjeta, nuk e di, që ashtu. Po, do të thotë mbi 20 vite i ka pas njësori i kalum. Po, ashtu. Edhe ekipet e KEDS-it veç kanë thonë që du të me ndrua? Po, kanë marrë këto me ndruan, edhe i kemi thonë që keni detyrë, ndërroni, s'ka problem, e kanë ndru. Po, e, do më thonë ajo. Orë digital, kanë, po. Po, digitale. E tash, a ju kanë njoftu paraprakisht, për shembull më ju thonë se në qitë ditë s'keni me pasë rrymë se kena me ndru njësorin ose diçka? Jo, nuk na kanë njoftu, po nuk është problem pse s'na kanë njoftu. Nuk e zonë. Për shkak se kanë ato planet e tyne. Po, nuk keni ndërhy diçka. Jo. Jo. Masi ka nisë, do më thonë, e ka ndru njësorin. Çka ka ndodhë, do më thonë, ditëve në vijim? A ka bu një herë energjia elektrike mirë? Na, me energji elektrike s'kemi pas kur problem, as një herë s'kemi pas. Ka qenë këtë në rregull dhe as ka pas nevojë kështu diçka me intervenu kur hiç. Hiç. Edhe tani çka ndodhi ditëve në vijim, qysh erdhi deri te djegja? Po, mas një 3-4 ditëve ka shpërthi zjarri, rasti ka ndodhë, atje ka fillu pi orës digital atje. Dhe, pjesën e lartë, a? Po, a ka qenë që aty ka mas dite e djel ka qenë, ka ora 16, mas 16 orës, ashtu. Po, do më thonë ka nisë me u djeg vetvetiu? Po, vetvetiu, po, dhe kur kemi dalën, veç zjarri përhap shpejt. Në atë moment na nuk ditëm çka të bojmë. U nalën disa njerëz, kalimtar rasti, u nalën, me na ndihmuan, i thërëm policien, zjarrfiksat, KEDS-it. Po, edhe qysh arritët me lokalizu zjarrin? Zjarrin e kena lokalizu me dhe e kena lokalizu. KEDS-it e kanë nalë rrymën. Do më thonë veç e ka shkyc në shtyllë elektrike? Po, ka shkyc, po, kanë nalë, kanë shkyc rrymën. Nuk e di e kanë shkyc pi Kaçanikut, këtë rrjetin komplet, por masane kanë rrë këtu i kanë shkyqën edhe këtu për rrjetit fshatit që është. I falenderoj. I falenderoj për intervenimin e shpejt që kanë ardhur edhe policien, zjarrfiksat po ashtu, edhe ata të KEDS-it po ashtu. Po. E, a ka shkaktu dame brenda shtëpisë? Po na nuk po e dim, ma shumë pak dome ka një frigorifer dhe televizionin e ka dëmtu. A që ato sa keni po, mujtë me i vrejt? Ma shumë ti, unë për veti jam merakosën për rrjetin, instalimin, nëse mund në qoftë se a djegën në rrjeti, atëherë fasada begi shumë do të më damtu Po, për me ndru rrjetin e ri, po. Po. E, që sa dit ka ndodhë që kjo prej të dilës, do më thonë? Po, i ka që 3 ditë edhe nuk është interesu askush me ardhën, me na vizitu, me parën se çfarë çka ndodhën. A keni telefonu në KEDS, ju se djali? Pas disa telefonata, por ankesë me shkrim nuk kemi bo. Sot e kom bo ankesë me shkrim në Ferizaj. I pyta, kur muni me ardhën, me ardhë sa ma shpejt, nuk di që me më thonë se kur mujna. Po, që sa ditë po buhen pa energji elektrike? Po, që 3 ditë jemi pa rrymë, dhe nga e djela, dhe sot dhe po presim që të ndoshta KEDS-it ekipa e specializuar vinë, ndoshta e vlerësojnë domin edhe shkallën e damtimit të rrjetit elektrik, e ta shiqojmë se që do të rrjedh masane. Qysh ka me rrjedh. Okej, a ju ka dëmtu, do më thonë, edhe produkte në shtëpi, do më thonë, që keni pas në friz, frigorifer, a ju po, dëmtu? Po, ashtu, po, produkte që janë frigorifer, i kemi qitë poshtë. Kemi qitë poshtë, janë prishët. Është dash mi gjujt, a? Po. Sa antar familjes jeni kanë po, shtëpi kur ka ndodhur zjarri? Katër antar të familjes, këtu në shtëpi kemi qenë. E, tha, fatmirësisht që e kemi, i konë, e kemi pa shpejt, edhe kemi intervenu, se po mos kishme qenë në shtëpi, ka pas më djeg këtë shtëpia komplet, po me qenë, me pas qenë mes natë, Me siguri kish, kish me pas edhe viktima, sepse zjarmi shumë, shumë shpejt asht përhapur. Po, a keni arrit me largu familjarët? Po, i, i kemi largu menjëherë prej shpisë, i kemi largu fëmijët edhe gratë janë larguar. Na në fillim kena vetëm kena shi, kshirë, nuk dishmi çka me bo. Po. Po. Derisa njonit ju kujtu me dhe dhe tana intervenu me dhe dhe Po, e që kjo e shpëtoi damin po, më të madh. Po.